Ushtria izraelite ka nisur atë që e ka quajtur fushatën e përmbytjes me ndihma humanitare të rripit të Gazës, përmes këtyre filmimeve të operacioneve të hedhjes me parashuta të ndihmave humanitare. Qeveria izraelite shpalosi planin për të dërguar sa më shumë ndihma për popullsinë civile, si nga ajri ashtu dhe nga toka apo deti. Plani u publikua për shkak të presionit të jashtëzakonshëm nga aleatët që akuzojnë kabinetin e Netanyahut se po përdor urinë si armë për t'u akmar ndaj Hamasit. Në kufirin jugor me Gazën, ushtria izraelite e ka hapur një pikë të posaçme për ndihmat humanitare, ku prej fillimit të kësaj jave kanë kaluar disa kamion me ndihma, ndërsa në brigjet e rripit të Gazës po punohet për ngritjen e porteve për ankorimin e anijeve që sillin ndihma me rrugë detare. E teksa operacionet kundër Hamasit në Gazë avjojnë, banorët po i kryejnë mes rënojave ritualet e muajit të shenjtë të Ramazanit.